Do të regoj një të regim që ka përmen njëri pej djetarëve që flasin për psikologjin e suksesit. Një ditë për ditëve një klish Luan i kishtë humbër prindrit e vetë, Luanin dhe Luaneshën. Dhe aje si klish i vogël që nuk din me dalue ka e ka babë edhe nonë dhe ka e ka armik, kalojnë pranë këti klishit Luan një kope dhenësh. Edhe kisi klish i vogël u bashkan gjitët dhe dhenëve. Edhe fillon edhe rritet me dhenët. Pin tomlin e deles edhe jeton në mesin e dashit edhe në mesin e kingjove. Edhe një kohë të gjatë e jeton si ata hanë bari si hanë ata, edhe qarkullon dhe levizi si kurse levizin ato. Deri sa një rrit për ditve kalun një kohë e gjatë, a i urrit u bojë madhë. Mirë po njerit me katë jetoje, ashtu bëhën. Luan i klish, urrit i madhë, po ishte i butë si kurse deli edhe dashi, sepse ishte duke jetu me ta. Dhe një ditë kur shkoj me pi ujë më një lumë, edhe kur e pa fotografin e ti në ujë në qetë, u qëditë. Tha une, se pas kam fotografin si kurse dashi, baba jemë, si kurse delja, nana jeme, si kurse kingjat, vlazit e mi, pa unë kam një shka qeterë. Edhe shkoj e takoj një elefant në gjungëll, edhe e pyjtje, tha kush jam unë, tha ti e Luanin mbreti i gjungëllës. Atëherë kur e kuptoj, e lëshoj një ulurin, të Luanit u trishtu në ketë bagëtije që ishë në rrët e përqark ati. Kjo kafsh, deri dje, mendoj kësa është dele, apo mendoj kësa është dash, mendoj kësa s'ka fort edhe s'ka fuqi, mire po kur e pa vetën pashyre kush është aj, e kuptoj se aj është Luan, edhe se aj është mbret i kafshve, dhe se forca ti është shumë e madhe. Shumë njerës për nesh, mendojnë se janë dele, a në realitet ato janë Luan, ato janë tigra, ato janë të fuqishëm, por pse nuk e din fuqin që e kanë mbrenda vetës, energjin që e kanë mbrenda vetës, potencialin që e kanë mbrenda vetës dhe fuqin që e kanë mbrenda vetës. Të gjithë na bijt dhe bijat e këti popullit, si të mos bijt dhe bijat e umetit islam, janë luanan vetë vete, për fatkesish pse nuk e din vlerën imanit që e kanë, nuk e din vlerën fes që e kanë, nuk e din vlerën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e kanë, nuk ja din vlerën ibadeteve që i bëjmë, nuk ja din vlerën të mirave që Allahu që vajep, ata silën si kurse dele edhe bëhen mish për top tek armisht e islamit dhe të muslimanve dhe këti popullit. Për ne imi dëshmitar, në shumë raste, kur muslimant li gjishtohen, dopsohen atë shumë, sa që me mërë guzimin me i në përkomb, me i shpërfil, me i shkel, me abuzu me ta, edhe njëri u ma i dopti. Pse? Sepse na vet e kemi dopsu vetën tonë, e pastaj për armikun jemi bua dhe ma dopt. Ashtu si shëtë Allahu Dhu Gjelal, femen juhini Allahu felalehu min mukrim, aj që atë që Allahu e mposht nga shkaku i gjunave dhe mëzbesimit, shkaku është enderon dhe engrit. Dhe për këtë shkak Allahu Dhu Gjelal i thot njëriut shumë herën në Kur'an për me kuptuaj se është ingritur dhe është i lartë me imanin që ka, por fatkesish njëriut nuk e përfil këtë këshil dhe odhëzim dhe thire të Allahu Dhu Gjelal edhe e nënshmon vetën e ti, thotë Allahu subhana wa ta'ala, wala tehinu, wala tahzenu, wa antumul alaune in kuntum uminin, mosu ligishtoni, mosu dëshproni, ju jeni më të lartët nëse jeni besimtar. Apo, tregon Allahu Dhu Gjelal se njeriun, në përgjësi, e ka ngritë bi shumë krijesa, duke ja dhonë mendin dhe duke ja dhonë fenë, lekat khalakna l'insane fi ahseni takuim, thumë më rëdërnahu esfele safilin, por njeri ju duke i përbuz mirat e Allahot, duke ja këthi shpinën porosive të Allahot, atër bije në fundin e greminës, edhe bohët mjet edhe objekt për talje, objekt për nënshmim, objekt për rahje, objekt për nëpërkambje, objekt për burgosje, objekt për vrasje. Andaj, shpeshe ku në ndodhin këtë telashe dhe vështirësi, shumë herë na duhet me mendu vetën tonë, ku jemi na? Kush jemi na? A jemi në ata trima dhe ata luana që e kanë vetë vetë, që e kanë vetë vetë këtë mira dhe begati, apo jemi bo, i kemi haru këtë mira dhe jemi bo si kurse ato dele që kush donë i në përkom dhe kush donë i shpërfil ato. Pra, i dëruar i vla, po edhe ti e ndëruar a motër që e ndëgjën këtë ligjerat, dije se ti e një luan edhe jeni luanesh e këti umetit dhe duesh vazhdimisht të ruash këtë vlerë që ka dhënë Allahu Dhu Gjelal,
Dhe nëse don me çmu këtë vlerë, dhe nëse don me ndjenë në shesh, kjo qelësi i kësaj vlere, i këti thesarit, është një element që në gjuhën tonë quhet vetëbesim. Pra, në duhet kemi të bindun dhe të kemi vetëbesim se jemi të zgjedhëm për Allahu Xhelal për ta përhapë mirësinë e fesë Allahu Xhelal anën bon rruzët të oksorë. Jo rastisht tek ne ka mbetë kjo fe, edhe pse ka pas fortuna të mëdha për ta larguar këtë fe nga populli jon, por ka dashur Allahu me mbet për shkak të sakrificës së hoxhallarëve të vjetër dhe muslimanëve para nesh për ta ruajtur këtë fe dhe ka mbet kjo fe. Parashtrohet pyetja, a jeti i gatshëm me vazhdu flamurin e islamin këtë vend? A jeti i gatshëm me vazhdu flamurin e stafetës edhe me vazhdu me ecë përpara, apo kime e lonë loq, apo kime e traftu këtë amanet që ta kanë lonë përsi për baba e babgjyshi, e stërgjyshi jotë musliman, që ndoshtë edhe kanë luftu, ndoshtë edhe kanë fliju, ndoshtë edhe kanë sakrifikue për të mbajt këtë islam në trevat edhe në tokat tona. Pra, se cili për neve ka nevoj që të ketë vetëbesim në atë që është, sepse vetëbesimi është një burim i energjis, i cili i lëviz burat apo njerëzit drejt sukseseve, drejt e përsis dhe superioritetit në dynjo, dhe normalisht pastaj vebat e shumë datatia bëhen sebeb për të fitu rahmetin Allahut dhe shpëtimin.